Atmosfera dhe frymarrja. Ne marrim frymë në çdo çast të jetës tonë. Mushkërit vazhdimisht thithin ajër dhe në të njëjtën kohë, po të njëjtin ajër e kthejnë mbrapsht. Këtë e bëjmë aq shpesh sa mendojmë se është një gjë normale. Faktikisht, ky është një proces shumë i ndërlikuar. Sistemi ynë trupor është programuar në atë mënyrë që tek marrim frymë nuk është e nevojshme të mendojmë për të. Tek ecim, vrapojmë, lexojmë një libër, bile dhe kur flem, vazhdimisht llogaritet se sa frymë duhet të marrim dhe në lidhje me këtë funksionojnë mushkërit. Arsyeja për të cilën ne kemi kaq shumë nevojë për frymarrje është sigurimi i energjisë, të cilën e përfitojmë në sajt të reaksioneve që vazhdimisht i mundëson oksigjeni, për ato miliarda funksione të veçanta që realizohen çdo sekond në trupin ton. Duhet që vazhdimisht të ushqehen me oksigjen ato miliona qeliza në shtresën e retinës së syrit. Nëse do të ulej përqindja e oksigjenit në gjak, do të na errësojë shikimi. Në të njëjtën mënyrë, gjithë muskujt e trupit, tërësia e qelizave që përbëjnë këto muskuj, përfitojnë energji duke djegur komponente karbonik, domethënë duke futur në reaksion oksigjenin. Ndërsa përfitohet një energji e tillë, në trup shfaqet dioksidi i karbonit, i cili duhet të nxirret jashtë. Ja pra, për këtë gjë marrim frymë. Në çastin që thithim ajër, afërsisht 300 milion dhomza të vogla në mushkërit tona mbushen me oksigjen. Kapilaret e ngjitura në muret e këtyre dhomzave e thithin me njëherë këtë oksigjen dhe pas zemrës e dërgojnë atë në të gjithë trupin. Këto kapilar, duke i tërhequr brenda në gjak oksigjenin, në të njëjtën kohë nxjerrin dioksidin e karbonit si mbeturinë. Me anë të këtij procesi, i cili nuk zgjat më tepër se gjysmë sekonde, thithim brenda vetes ajrin e pastër, oksigjenin, dhe lëshojmë jashtë ajrin e papastër, me dioksid karboni. Mund të mendoni pse në mushkërit tona ndodhen 300 milion dhomza. Arsyeja për këtë është për të ngritur në maksimum sipërfaqen me të cilët mushkëria jon kontakton me ajrin. Kjo sipërfaqe e dendur në sajt të dhomzave është aq e madhe sa nëse këtë e nxjerrim nga mushkëria dhe e hapim në një sipërfaqe të sheshtë, zëvend sa një fushë tenisi. Ty të rreqim vëmendjen këtu në një pikë. Ky është një projektim shumë i mrekullueshëm që në një vend kaq të ngushtë brenda në mushkëri, këto dhomza dhe kanalet lidhse mes tyre të arrin përfitimin maksimal të oksigjenit. Ky projektim është i lidhur ngushtë me plotësimin e një kushti. Duhet të arrijen vlerat e përshtatshme të densisë, qarkullimit, paqëndrueshmëri, rrjedhshmëri, ndryshimi vazhdueshëm dhe trysnisë e ajrit për të qarkulluar lehtësisht nëpër këto kanale. Dendësia e trysnisë e ajrit në nivel të detit është parafërsisht 1 gram për litër, ndërsa qarkullimi i ajrit në sipërfaqe të detit është 50 herë më i madh se i ujit. Këto vlera, që mund të quhen shifra të parëndësishme, janë shumë jetike për sa i përket jetës tonë. Sepse për të mundësuar jetën e gjallësave të cilat marrin frymë, veçoritë karakteristike të përgjithshme të atmosferës, densia, qarkullimi, trysnia, janë të domosdoshme të jenë në vlera shumë të ngjashme me ato që zotërojnë në këtë çast. Tek marrin frymë, mushkërit tona përdorin një energji përballë forcës që quhet rezistenca e ajrit. Kjo rezistencë është gjendja statike që tregon ajrin ndaj lëvizshmërisë. Por është e dobët për shkak të vetive të tjera të atmosferës, kështu që mushkërit tona me lehtësi marrin dhe nxjerrin frymë jashtë. Në rast se kjo rezistencë mund të rritet, do të shkaktojë vështirësi të mëdha në frymarrje. Kjo mund të shpjegohet me një shembull të tillë. Është e lehtë të tërhiqet ujë me anë të një shiringe, gjilpëre apo injektori, por me të njëjtën shiring është e vështirë të tërhiqet një sasi mjalti, sepse mjalti zotron një qarkullim më të ngadaltë dhe densi më të madhe se uji. Ja pra, edhe densia, qarkullimi apo trysnia e ajrit, nëse ndryshon pak në vlera, frymarrja jon do të vështirësohet ashtu si tërheqja e mjaltit me një shiring. Nëse do të mendojmë të zgjerojmë shiringën, pra të zgjerojmë kanalet e mushkërive, do të jetë propozimi gabuar. Atëherë, ajo sipërfaqe e mushkërisë që do të kontaktojë me ajrin, do të ulet në minimum dhe do të humbja të strukturë të duhur për të përballuar nevojat e trupit për oksigjen. Është kusht që vlerat e densisë, qarkullimit dhe trysnisë të jenë me dojmos në kufit e caktuar dhe vlerat që zotron ajri që thithim janë pikrisht në këtë interval të ngushtë të vlerave. Michael Denton, rreth kësaj çështjeje, bën këtë koment. Është e qartë se nëse densia apo viskoziteti, pra gjendja statike e ajrit, do të ishte disi më e madhe, rezistenca e tij do të rritej shumë dhe do të ishte e pamundur të projektohej një aparat frymarrjeje për të siguruar përqindjen e oksigjenit që i nevojitet një gjallëse. Duke krahasuar përqindjet e mundshme të trysnisë atmosferike dhe të oksigjenit,
dhe kërkojmë vlera numerike të përshtatshme për jetë, përballemi me një interval shumë të kufizuar. Tërësia e të gjithë kushteve të masave të shumta të domosdoshme për jetën realizohen në këtë interval të shkurtër, dhe vendi i atmosferës në këtë interval padyshim që është një përshtatje jashtëzakonshme. Vlerat numerike të atmosferës janë të rëndësishme jo vetëm për frymarrjen tonë, por edhe për qenien blu të planetit tonë. Ndërsa trysnia atmosferike do të zvogëlohej sa 1/5 e vlerave të sotme, avulli në det do të rritej më shumë, dhe ky avull uji, i cili në atmosferë do të arrijë raporte shumë të larta, duke formuar mbi tokë një ndikim serr, do të arrisë te masa e temperaturën e planetit. Nëse trysnia atmosferike do të ishte edhe një herë më e madhe se vlera e sotme, në këtë rast përqindja e avullit të ujit në atmosferë do të ulej shumë, dhe i gjithë rruzull detoksor do të kthehej në shkretë të tirë. Të gjitha këto ekuilibra tregojnë edhe një herë se si veçoritë e tjera të tokës dhe ato atmosferike janë krijuar posaçërisht për të mundësuar jetën e njerëzit. Këto fakte, të cilat ne i shfaq shkenca, provojnë se universi nuk është një grumbull materie të rastësishme dhe të pakontrolluara. Sigurisht që ekziston një krijues, i cili zotëron të gjithë universin, i cili i jep formë materies sipas vullnetit të vet, dhe që mban nën pushtetin e tij galaktikat, yjet dhe planetet. Ky krijues suprem, ashtu siç mësojmë edhe nga Kurani, është Allahu, Zoti i të gjithë universit. Ky planet blu, ku ne jetojmë, është organizuar dhe sistemuar, posaçërisht për jetën tonë, siç shprehet edhe në Kur'an. Tokën e sheshoi për njeriun, duke deklaruar Haftazi se toka është e krijuar nga Allahu posaçërisht për njeriun. Në disa ajete të tjera deklarohet: Allahu është ai që ua bëri tokën vend banim dhe qiellin kulm dhe ju formësoi. E formën tuaj e bëri më të mirë dhe ju pajisi me të mira. Ky është Allahu, Zoti juaj i lartë. Pra, është Allahu, Zoti botëve. Ai është që juve tokën ua bëri të përshtatshme. Andaj, ecni nëpër pjesë të saj dhe shfrytëzoni begatitë e tij, meqë vetëm tek ai është e ardhmja.